Mbesa, mbesa. Jo, e mbaj vetë, mbaj vetë. Dile po e spa. Se s'kam besim. Kjo nuk ka lidhje me privatën e me publikun, ka lidhje me ndërgjegjen e deformuar të njerëzve. Kështu që të marrim masa shtetit, shtoj sigurinë të vë kamera, përsa ko ka kështu lloj njerëzish, do i shoh me sy kritik gjithçka, që nga edukatorët deri tek drejtuesit. Edhe njerëzit që punojnë aty duhet marrin të jenë mundërisht në rregull, duhet marrë një raport mjeku ligjor të rregull. Nuk kam fjalë, nuk kam fjalë. Ajo është edhe nën vet, po do të thënë duke qenë edhe nën vet nuk e di si mund të bësh diçka të tillë, të arrish të bësh diçka të tillë. Po edhe sikur mos të ishte nën, prapë se prapë ajo gjë nuk është e mundur. Nuk mund të bëhet dhe mbi të gjitha mua më vjen shumë keq që në këto ambiente ekzistojnë njerëz të tillë, më thënë këta njerëz nuk kanë lidhje me këto ambiente, sepse aty ke fëmijë, aty ka nevojë vetëm për dashuri dhe për kujdesje. Unë gjithmonë i kam parë me një sy kritik. Në fakt kam menduar që ta çoja edhe më të vogël në çerdhe, por pastaj preferova që ta mbaj vetë deri në një vjeç. Babai paguan dhe marrin goxha lek ke këto private. Unë jam matur 100 herë për ta çuar kopësht 300 herë. Qysh mbrëm unë jam e kam përjetuar shumë keq, unë nuk e çoj fëmin kopësht. Harroje. As në privat, as unë e shikoj edhe në shkollë që kam aty ke Pjetër Budi, kam edhe shkolla janë shumë mësuese që janë agresive jashtëmase. Megjithatë këto që i bën që i jep shteti këto licenca këto gjëra, çojë atë ke psikologja një herë. Çojë një ke psiqiatria, kontrolloj një herë këto edukatorë, pastaj vej aty në vend. Këto ke të bësh me këto fëmijë. Më pa vrasë këto fëmijë mu, nuk e di ai jati ishte shumë i fortë. Unë për vetëm ai jati ishte shumë i fortë ai, nuk e di. S'di çfarë fjalë ti them. Po të kishte ndodhur mua harroje se çoja gjikundi. Unë i thoja burgu tapu dhe atë do ta kshu, do ta bëja cop cop. Dhe shteti duhet vër dorë në kopshë dhe në shkolla, shkollat fillore. As fëmia jot nuk rritet ashtu, jo fëmia tjetri që ka paguhet për atë tamaj. E ajo ta rafi, s'është ajo pun. Mbese kam. Vetëm me përgdhel. E kam çun kopësh. Mirë, edukatorët janë të mira, ti duken të mira.